Unë edhes mund të ri e di pa i patin për tale në YouTube. Këta notën kanë lënë pa fjetë për mëramit. U shme? Pun ditë thot edhe vjen fund i botës. Pa thohet mërë kja fjallë, s'pa kena hadhin tonë, më në besë pa kena fmitë me detë halit. A ke frikë ti besë, a frikë sohesh? Unë nuk kam frikë hiqë prej fundit botës. Më frikë kam dy mujë, dy ditë për se me... Me marrë rogën. Me marrë mujë.